Në fakt, ditëve të fundit kemi parë fotografi të zotit Dako që drejton të takimet elektorale në Durrës. Nuk kishit, në fakt, të janë fotot vjetra, po pak rëndësika. Nuk keni tjetër njëri në Durrës për të bërë fushat, pa tjetër zotit Dako? Me thënë për të edhe në Erla, unë në të gjithë takimet që ka bërë kryetaria e bashkisë, kryesisht në të gjithë shtabet që kemi në të ndëngritur atashmë nga Partia Socialiste, unë e kam shoqëruar vetë kryetarin e bashkisë, po të them në 80% të atyre takimeve që janë bërë, të paktën në Partinë Socialiste. Unë nuk e di kur është marrë ajo foto, po unë duhet... Jo, kjo foto, ka patur dhe foto të tjera të gjatë kësaj fushat. Po ka, unë po të them që në takimet që unë e kam shoqëruar kandidatën për kryetarit bashkisë, kam qënë unë së bashku me drejtusit e shtabeve dhe me antarët e Partisë Socialiste. Ndërkohë që ne kemi një drejtus politik të qarkut, që është kryeministri i vendit, kemi dhe një të deleguar nga kryesia, që është zoti Blendi Klosi, sekretari organizativ. Këto kemi ne si drejtus të shtabeve dhe me këto po e bëjmë punën. Në shtabe, pra ju po thoni që zoti Dako nuk ka dalë në fushat në ndonjë takim deri më sot? Unë po ju them, me ato gjitha takimet që kam bërë, kam qenë personalisht unë me kryetaren dhe me njerëzit grupi joni punës që shoqërohen kryetare. 20% pa ka qenë zoti Dako, 80% ka qenë zonja Spahiut. Kështu i bie. Ju e pas keni, ju do më lejoni ta mbaroj fjalën? Po, patjetër. Me fjalën dhe pastaj bëjeni ju llogarit. Zoti Dako mund takoj plot mish, po, ta keni ju fjalën. Mund takoj plot mish, shok, antar partie, unë po ju them me garanci të plot që në çdo lloj takimi që është bërë, pavarësisht madhësisë, edhe për shkak të një fushate që tashmë nuk ka shumë kohë që ka filluar, ne kemi qenë prezent në strukturat e Partisë Socialiste. Por megjithatë, unë nuk e marrë të mirë qenë këtë gjë, as edhe fotot, sepse në fund fundit zoti Dako ka dhënë një kontribut. Jo, nuk marrim të mirë qenë fotot, po marrim të mirë qenë në deklaratën e ambasadores Yuri Kim, nëse atëherë i bie që pas ka patur vetëm për Sali Berishën, jo për. Nuk duhet harrojmë, edhe nuk duhet harrojmë që kemi një kandidatët e Partisë Demokratike që udhëhiqen nga personi non grata. Megjithatë, nuk dua fare ta marr si shembull, unë po ju them me garanci të plot që në këto zgjedhje, ku unë jam e angazhuar 100%, nuk e kam parë zotin Dako të angazhuar. Edhe pse mund ketë shumë arsye të jetë i angazhuar, sepse është personi që ka dhënë një kontribut shumë të madh në Partinë Socialiste, si në zgjedhjet lokale, ashtu dhe në zgjedhjet e përgjithshme. Prandaj po ju them që edhe po e ka, sinqerisht ne e kemi si sfidë, pra e kemi marrë si sfidë ne gratë dhe vajzat e Durrësit. Ne do ta mbështesim kandidaten shumë fort, jo për 2022, por për 2023.